Në rolin e Oneginit nuk e kishim parë më parë Sajmir Pirgun. Sa keq që nuk e kemi parë. Po, e kemi patur të pamundur për shkak të angazhimeve tona edhe ta shihnim në teatrin e operës në Rom, edhe shfaqjen edhe performancën e të famshmit Sajmir Pirgu. 29 shkurti ishte dita e fundit e shfaqjes, një prej kryeveprave të kompozitorit rus Tchaikovsky, siç është Eugeni Onegin, një ndër protagonistët kryesor të operas, edhe për herë të parë në rolin në këtë rol pikërisht, po, në rolin e Vladimir Lenskit, një personazh që adhuron dashurinë e pastër. Emocionuese duhet këtë qenë, marrim përshtypjet se si shkoi shfaqja me Sajmir Pirgun, mikun e programit, të cilin tani e kemi në Skype këtë mëngjes. Mirëmëngjes Sajmir. Mirëmëngjes. Ku je zgjuar sot? Në të pak të atëherë që jam zgjuar në shtëpi në Verona. Oh, sa mirë, na bëhet qefi. Po mirë, shfaqja shkoi mirë apo jo? Të gjitha shfaqjet kanë shkuar goxha mirë, domethënë u prit mirë nga publiku i Romës, asë mund të them shumë mirë. Ishin nga të paktët rastet që dhe regjia dhe ana muzikore kanë shkuar bashkë, kështu që ishte periudhë me të vërtet shumë e bukur në Romë. Edhe koha kanë bajt vërtet bukur, kështu që ja kanë këllu shumë mirë. Kanë qënë 5 ditë, 5 shfaqje cilat fatmirësisht kanë shkuar mirë. Njëra më mirë se tjetra kanë qenë, apo ka patur ndonjë ditë që kanë qenë, le të themi, disi më emocionuese, më shqetësuese, më problematike ndoshta? Normalisht premierat janë gjithmonë cikletshme, por premiera është. A sa i referohesh? Po gjithmonë se premiera është dita e kampionatit, domethënë ajo është provat, pastaj shfaqjet e tjera normale që kanë. Në 29 shkurt u ngrit kupa. Domethënë premiera është gjëja më kryesore, domethënë që i bën të gjithë artistët të jenë pak më të tensionuar, po të tjerët pastaj kanë shkuar komplet shumë mirë, po është pritur mirë si nga publiku dhe nga kritika, kështu që domethënë ka kaluar shumë normal çdo gjë. Sajmir, ti ke patur role dhe interpretime nga më të ndryshmet, po ishte hera e parë që takoheshe me Tchaikovskin, me Oneginin, si e përjetove vetë? Të them të drejtë, me Tchaikovskin janë takuar një disa herë, por nuk ishte takuar me këtë rolin e Lenskit. Okay, Vladimir. Se zakonisht, duhet kënduar shumë repertori italian dhe francez, nuk të bje rasti të këndosha të rusin, se sigurisht Federata Ruse ka këngëtarë të shkëlqyer dhe janë shumë. Kështu që kur Roma më pyeti për këtë rol, kisha vite që doja të këndoja këtë rol, por nuk ka qenë mundur me të vërtetë, domethënë, sepse konkurenca është tepër e madhe për të kënduar këtë rol, që është një nga operat më të njohura ruse. Ama e ke pritur apo jo? Ka qenë aty diku në pritshmëri? Të them të drejtë, nuk e kisha një pritshmëri, se nuk mendoja që domethënë do më pyesnte ndonjëherë për këtë rol, duke pasur kaq shumë rusë që flasin gjuhën e tyre, domethënë, dhe duke mos folur rusisht, zakonisht të gjithë teatrot tentojnë të marrin njerëz që dinë të flasin gjuhën, kështu që mua më është dashur dhe një studim i veçantë për të përgatitur rolin, pak më shumë se të tjerët, sepse normalisht nuk e flas gjuhën ruse, duke ndërsa frangjisht apo italianisht apo gjermanisht për shkakun kanë folur. Kështu që kjo e vështirëson rolin akoma më tepër për dikë që bën rolin për herë të parë. Por nuk është hera parë që unë bëj role në gjuhë të tjera dhe kam kënduar rusisht edhe më përpara edhe në Vienë. Disi ishe më i mësuar, domethënë. Nuk e patë dashur. Nuk mësohesh kurrë, nuk mësohesh kurrë me një rol të ri. Do gjithmonë atë është si një fëmijë i vogël që do ta kurosh deri në detajin më të vogël, kështu që është çike vështirë. Por kjo ka dhe atë bukurinë e vet, domethënë se mbas gjithë këtyre viteve gjen prapa atë kënaqësinë të bësh di bësh që ti je gjithmonë dikush që do të mësosh nga e para çdo gjë. Një sfidë re. Një sfidë re. Dhe sfida doli. Çfarë kishte më të vështirë, le themi, përveç gjuhës edhe kësaj që ti thua që është një rol edhe çdo rol e ka vështirësinë e vet, por në gjithë repertorin tën çfarë shton ky rol? Si e përjeton? Shton edhe një pjekuri vokale tjetër që mbas gjithë këtyre viteve në repertorin italian edhe francez, për shumë të vjen dhe një rol rus i ri që është nga më të njohurit në botë dhe automatikisht bëhesh identifikuar edhe për këtë rol nga këngëtarët e tjerë apo dhe nga publiku jot që të ndjek. Kështu që është diçka shumë e bukur, diçka shumë e mirë, po dhe një kënaqësi jote personale, domethënë si artist kur ti arrin të kapësh një rol, domethënë që nuk do të ishte kollaj ta kishe në jetën, se shumë kollaj të marrësh një
një Rigoletto, një Bohem, një Carmen, po pak më e vështirë me këto role që janë pak të stilizuar për njerëz të veçantë. Kështu që kjo është një pak këngëtare dhe pak aktor që ka një përplasje të fortë aty në rol Onegini me është një lloj siç është vërtet, domethënë janë role të spikatur, role që duan maturi dhe pjekurin e tyre dhe nuk mund të bëhen kështu kuturum. Kështu që fakti që ka ardhur në këtë fazë të jetës time, domethënë ishte momenti i dur dhe çasti i dur. Ti përmende pak më parë në nisjet bisedës bashk edhe kohën e mirë në Rom. Ama nuk mund të qëndrojmë indiferent ndaj situatës edhe frikës për koronavirusin, që thot një pjesë e mirë institucioneve, sa mirë ti e di, janë mbyllur, kanë ndaluar të paktën për një periudhë kohore të funksionojnë. Nuk kam ndodhur kështu me teatrin, po ti vetë kishe një lloj meraku sikleti frike? Tani, kjo duket më tepër siklet mediatik, janë të ndodhin të dyja gjërat, sepse thua nuk ka mundësi për shkak që një qeveri të ndaloj gjithë nord Italinë e Veriut, të mbylli shkollat apo të mbylli institucionet ku ka më shumë se 1000 veta. Po nga ana tjetër njerëzit duan të jetojnë dhe nuk duhet alarmizma të kohë, domethënë sepse është fakti që ky virus shkakton kaq shumë prekshmëri tek njerëzit, nuk e bën ato as malarje dhe as peste, kështu që duhet me qenë dhe pak të kujdesshëm që është vetëm një virus, pak më i fortë se sa të tjerët, po dhe që ne jeta duhet mbaroj tani dhe duhet rënë gjithë të mbyllur e të izoluar, nuk duhet gjetur, por ne nuk ishim të përgatitur dhe jo çdo e keqe vjen pa një të mirë. Është e mirë, ka ardhur koha që dhe njerëzimi t'i japi pak sy, domethënë që një sheku më përpara kishim dy luftra, kishim njerëz që vdisnin në rrugë dhe asnjë nuk e çante kokën. Sot indiferencizmi jonë është bërë shumë i madh, kështu që në këtë të keqe që na ka ndodhur tani në Itali për shkakun, njerëzit janë bërë më, mund të them, më të kujdesshëm, më të mirë, janë më të qetë i shohun, domethënë dhe i shohin botën me një risk që i bën njerëzit të mendojnë pak më tepër. Edhe të mos ta shijojnë ndoshta jetën ashtu siç duhet shijuar, po ka dhe një lloj siklete se ju edhe me maska nuk ndoni dot, do ishte problem i madh. Por besoj se mendo pak akutet në maskë. Nuk besoj se në këtë rast njerëzit mendojnë se si do këndoj se kanalli se si do jetoj. Jo, mendojmë ne, kemi ne këtë hall, patjetër. Po mirë, po nuk është gjendja kaq alarmante sa duket, po ta shikosh momentet. Do të thon dije kur un hipa në tren dhe që do vija në Verona, po mendohesh mirë, po thosha ti hipi trenit për Verona apo ti iki diku tjetër. Fakti është që jeta, do të thon nuk ishte asnjë maskë në Verona, nuk ishte, sepse Verona nuk është akoma në atë zonën kaq të prekur. Edhe shpresojmë po, sido që të jetë prapë frika, është pak, por jo kaq e madhe sa të shqetësoj jetën time të përditshme. Kjo është e rëndësishme. Sa i takon projekteve më të reja që presin se okay, 29 shkurt u ul si pari i Oneginit, ama jeta vazhdon sikur se ti e the, po edhe projektet artistike vazhdojnë. Me çfarë e ketë ngarkuar agendën edhe mendjen? Tani unë duhet të bëj një premierë të re me një rol shakespearian, jam Hamlet në teatrin e Veronës, dhe pastaj mbas kësaj shkoj në Zvicër, në Zyri për operën Faust, dhe pastaj do jem në Londër, do mbyll sezonin e verë, do më thonë verës pak a shumë në arenat të Veronës, edhe pas e fillon viti prapë, kështu që me produksionet, është bërë normale tani për mua, do më thonë të ndroj qytetet edhe produksionet, por ky produksion i ri që bëhet për Hamlet është hera parë që bëhet në Verona, kështu që prapë një rol i ri, një rol debut, kështu nuk e kam kënduar në një, kështu që janë brënda 2 muajsh më duhet të mësoj mirë. Të hysh e dalësh në dy role krejtësisht të reja. Po. Po shumë dhe mirë, i shkon shumë Veronës një Hamlet, nuk e çfarë thua. Po nuk kam që them, po problemi është me memorien që nuk është si dikur që mësoja shumë më shpejt si sa sot. Pse, e ndjen lodhjen? Po është kompjuteri më i mbushur. Dhe ta qajmë të gjithë këtë halu sa e mirë. Mirë se erdhi në grupin tonë. Ore, sa megabajt kanë ngelur Bosch? Sa e ke hapësirën pjesën Bosch? Problemi është ka spacio, po nuk ka thithje. Kompjuteri është i ngarkuar, domethënë edhe ecom me ngadalë. Nuk është puna se s'ka. Duhen pastruar ca foldera. Ka goxha. Me që semi tek pastrimi i folderave, që thot, kur agenda është ngjeshur për shkak të angazhimeve artistike, ti rrjedhimisht edhe tani në mars, sapo ka hyrë marsi, bën një lloj llogarie edhe për verën, për ndonjë
kohë, periudhë pushimi që mund të qëndrojë midis këtyre hapësirave në agjendë. Ke bërë ndonjë plan edhe për pushime përveç shfaqjeve? Normalisht planin e bëjnë një vit përpara, por derisa të vi puna e verës ndryshon nga 20 herë planin, kështu që është shik vështirë deri tani. Ndryshon për mirë apo ndryshon për keq? Ndryshon destinacioni, ajo koha po. Ajo mbetet pushim, domethënë se është i detyrueshëm nga ndonjë pushim nga një produksion tjetër, por ndryshon destinacioni sepse nga ndonjëherë për shkakun do të shkosh në një vend dhe nuk është e mundur të shkosh në një vend tjetër. Domethënë kam vite që unë duhet të shkoj në Egjipt dhe nuk kam shkuar asnjëherë, se më kanë mbetur piramidat pa i parë. Vazhdojnë janë piramida ato. Nuk kanë ndryshuar formë. E di po duhen parë, duhen parë. Se nuk i dihet. Dhe duke qenë se Farnezina, do të thonë Italia e kanë çik probleme Egjiptin këto kohë, do të thonë është më mirë të shkojmë me pasaportën shqiptare në Egjipt. Po s'ka qelluar edhe kohë. Sa mirë kur të vlen, edhe kush e kishte menduar që do të kishte raste që do të vlente më mirë pasaporta shqiptare. Në këto raste, besoj edhe me koronavirusin, më mirë besoj se do përdor pasaportën shqiptare. Po sa mirë, ndërkohë, nuk e kemi lënë asnjëherë pa cekur, edhe ti madje ke premtuar që do ta gjesh një moment kohë për të na ardhur një ditë në studio, të na bësh këmbën e mbar. Patjetër. Do të vi një në Shqipëri. A kjo ishte pyetja në thelb, domethënë. Po presim me padurim që inaugurimi i teatrit të bëhet, domethënë, edhe të rikthehemi edhe neve, domethënë, plus artistët shqiptarë, domethënë që u ka munguar teatri se kanë ngelur, domethënë, pa shpinë e tyre. Edhe ne të tjerë që duam një vend ku të këndojmë, domethënë, dhe nuk do ishte keq, domethënë, inaugurimi, po mendoj se janë në momentet e fundit të kanë ngelur artistët pa piramidën e tyre këtu. Shtëpinë. Tani unë nuk do e quajsha piramidë, se do e quaj më tepër tempo, po edhe piramidë shkon. Shkon për vlerën që ka. Ne kemi konotacionin e keq të piramidës, po është problemi ynë. Nuk është problemi vetë i formës. Që do thotë me të qenë gati salla e re dhe shumë pritur, shumë shpejt do të mund të përllogarisim edhe kohën kur ti do të jesh në Tiranë apo jo. Po përgatitemi, jemi në përgatitje të bëjmë diçka të bukur. Samir. Samir që u vajtën kaq vite që ne zhvillojmë biseda, bëjmë intervista sa e mirë, po nga larg. Je shndruar në kështu, nuk e di më ekziston vërtet apo jo. Vetëm kur dëgjojmë këto mendet e huaja që për të ekzistuar. Oj të ekzistuar. Ne të përqafojmë që nga Tirana. Sa e mirë, faleminderit shumë. Edhe unë shumë. Shëndet edhe suksese. Faleminderit që pranove të zgjohesh herët edhe të bëje këtë intervistë bashkë me ne. Gjithë mirat, do qëndrojmë në kontakt për çdo artikull të mirë që shkruhet për djemt edhe vajzat tona që kanë dalë nga Shqipëria dhe na bëjnë krenar me gjitha aktivitetet e tyre.